zbulimi në sistemin imunitar që mund të kurojë të gjitha llojet e kancerit. Studimi një pjesë të re të sistemit imunitar të njeriut mund të ndihmojë në kurimin e të gjitha llojeve të kancerit, thon shkencëtarët. Zbulimi është bërë nga një grup studiuesish nga Universiteti i Cardiffit në Wales, të cilët gjetën një mënyrë për të vrarë kancerin e prostatës, gjirit mushkrive dhe disa të tjerë gjatë testimeve në laborator. I publikuar në revistën Nature Immunology, nuk është testuar ende tek pacient, por kërkuesit thanë se ka shumë potencial. Edhe pse jemi ende në fazë të hershme, ekspertët thonë se është një gjetje mjaft emocionuese. Sistemi imunitar i trupit ton është mbrojtja natyrale e tij kundër infeksioneve, por gjithashtu sulmon dhe qelizat kancerogjene. Shkencëtarët po kërkonin për një mënyrë të paprovuar më parë për të sulmuar tumoret kur gjetën një qelizë të quajtur qeliza T brenda gjakut të njeriut, e cila kryen funksionin e një skaneri që zbulon nëse ka kërcënime brenda trupit që duhen eliminuar. Kemi një mundësi për të kuruar çdo pacient, ka thënë profesor Andrew Sewell për BBC-n. Askush nuk e besonte më parë se kjo do të ishte e mundur, është shprehur ai.